të dari që shkodër nuk ka gjesh ka që të gjamë, ka që prezente, ka që besmartës, dhe bashkia ka përri fantastike sonte. Dhe të tjere që vetë vita që citojnë shkodërën, të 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 vitë. Ishte vështi për gjithërvejshin, Mosin? Jo, asë fare. Ishte tjerë, si duke t'ju e keni në gradit, edhe është nuk i gjesh vënde të tila, edhe kemi patur ndim nga mishë shkodranë. Për t'i gjetë. Faleminderit shumë edhe që e keni mbuluar dhe nuk është event vetëm për Shkodrën, po besoj ka bërë e honë në gjithë Shqipërinë. Faleminderit.